Ishtë drejtori i Bias Shërbimin Sekret Serb Aleksandr Vulin, ka thënë për median Serbe Novosti, sekretari partis Republikane Nikola Sandulovic, i cili ura brutalisht dy dit më parë, është ndaluar me urdhër të ti. Vulin tha se urdhëri kishtë mbetur në fuqi edhe pas dërheqës të ti pasi u fut në listën e zeste të shteteve të bashkuara. Sandulovi që ndalua si pasur dritimi, pas të i cilin bjeti në fuqi edhe pas dorheqestime, a ju ndalua me dyshimin se ka cenua rendin kushtetues dhe duke punuar aktivisht për të mbështetur shkëputin e Kosovës. Sandulovi që ura barbarish për shka këtë vizitës ati për të ndëruar dëshmorët në prekaz dhe vullin, duke e krasuar u dheqësin legendara dhe mjashari me diktator dhe terrorist, u shpresët të një të një, do të kishin bërë edhe shërbimet sekrete të shteteve të tjera. Nëse Sandulovic do të kishtë vendosur një kuror në varin e Hitlerit, Mosad do të kishtë vraratë. Nëse do të kishtë vendosur një kuror në varin e Osama Bin Ladenit, cia do të kishtë vraratë. I kërkoj falje Serbis që nuk mund të bëjas gjemë shumë, nuk e di se për cilë të ratartë të tjeri janë aktiv e në aktiv urdra të mita aresit dhe të silata për para prokurorve kompetent, por është mirë që të të kontrollojnë vetë, shpresoj që urdra të mos jenë hequr. Ndërko që Domir Stojkovic Avokati Sandulovic ka dekleruar se vullin po thot se ka dhe në urdrim për ndalimin e kreut të partijës e Republikanët të Serbis në mënyrë që të mbuloj presidentin Serb Aleksandar Vucic, pasi kjo gjë do të qonte në reagimin e ndorkomtarve ndaj i regjimi të presidentit Serb. Sandulovic ndodhet në në arrest në një spital ushtarak në Beograd, ndërsa e bia e politikanit Serb Klara Sandulovic ka pohuar se baba i saj është helmuar dhe dyshot se kjo është bërë me agentin Nervor Novichok.